Ejo, porshënit e djemë, unë jëmë Gjemolja dhe se jemi këthy në një video tjetër në kanalin tonë me lojen Call of Duty Mobile. Jëmë këtu bashkë me Erion Bishën, ose ndryshe Erion Kastrotin edhe hello Erion, kështu që... Më fali pak, zoni që është... Ka vjerë në shta keq, minjerë ja fillum lojës edhe smenum 2-3 herë. Ila du e bo një team deathmatch edhe ta shumë që kam e nga dollë. Batëm me bo, ju kom tonë që kena me bo battle royale. Oke, GG e bo nga një kill qëtu. Që një uni që kena. Edhe me nga falë nëse si një e shumë zoni mirë të dyve po shpejt. Të dy si nga kun shpive me një kena hija, kena fajt në onën. Oke, kena mi lutë një është ta një ose dy team deathmatch edhe kena me po se që kam e nga shku. Mësar një like, subscribe ju lutëna edhe... Prek një zile, mësarë një edhe të kanali Babikave, ja ullo linkin në description, shkoni bëja një subscribe, kërësja ka bo. Kështu që... Me anojt pak zoni Gjojës, me imi pak zoni ma shumë e rjunit. Kështu... Në të shohë një... Ja një triple kill e bo në shohë. E kini po rjunin e dini, live streama. Tripela, po dhe dabela, të tonë za nautë, no. Double killat, arova me ndru armën, me marrë një armë ma të mirë. Me marrë ato, e dini Arioni që bënë double killa. Arma, edhe e jemi adhe vjetja, po qërë është ka këmë. Po lojnë tjetër, mas se lojnë e lujnë me dhe një lojnë, adhe e marrë ma të armë. Kështu që kohu 1 minutë e 41 sekunda dhe rekordim. Po, a që e fillu me lojnë me, harova, po shë nashtë. Okej. Adhe, që e kja, pelapë, këse? Dishtë në përkonë, video në film ditë nga, shkuni ka një komend, shka me nëllit për babika. Po, edhe ja u qesin komendin, kam ju përgjigjë dhe ja u qesin screenshotin, dhe përthonë, në komendin në video. Shka të doni, një pytje, amo, jo pytje, palite me bërë. Apo, përthoni. Kena morën, amo, s'ka u një. Qa, e mura këtë armën. Që që kena pos me bërë me Erionin ma herët, për që su pa të bërë. Se e dhemi një qëfar pro jo, e kena po videot e vetë në kanal, se që shi postan edhe që e lunë Call of Duty-n. Po, s'kena lujt që so dhe kjo s'ka lujt që pikurit. Okej. O, veq me kohë kanë formë t'i shka. Edhe u, mu në komitar qasë ma dam, po... Sa kila i kom bashkë pak qërë se lo? Sa i ki? Gjosh, ku kur, por t'i marrë. Sen, kërka ish kërka së të kështë. 4 mojt, me... Një plume e ka që kërë? Nëse do një Battle Royale, bën një 10 like adjem në këtë video, nëse do një video Battle Royale. Unë e kur s'kom një Battle Royale, po që nëse i bën një 10 like. Po, se di se sështu një mirë, nëse mund e shërja pak me përtit, se s'po di tash apo një është mirë në video. Po, po, qepa, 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 qepa. Loj tjetër se që kjo loj... Jo, përme mosenat, tashojnë kushka dole MVP. Oke, po, dërja si, kështu që tashpelujnë adhe një loj tjetër. Tashojnë se që shka me na hec. Mosarri me bo like edhe një her edhe subscribe për këne zilën. Shkani edhe bënja një subscribe babikave, link në keni poshë në description, link i parë. Ose ku e qa zdi. Kështu që vesh... Klikaj një titullin, nëse jeni për telefonit, edhe shkani pak poshë, ishin e atë linkën e channelit. Erioni, unë i treti, ka janë onën. Kështë që e më zërë një like edhe po këtemi me njerë pas pak. Oke, djem, po fillojmë tash edhe me lojën e dytë. Kështë që është ta prekim që tu F nishin për mi hek këto shkru një asemet. Shkon Erioni, me nga me një bapën kërë. Telefoni të rë Erioni. O, GG. E brava dhënë e zdo, kështë që nështë ta kemi lujt 3 luj. Edhe... Qëri, qëri kill ati? Kërë e nëmë në enës një kill e kom, 8 me një, uhu. Sa i bona, paq zotin, nuk është kill sa i këmë bëhu në. Erioni, jo, nëzëj. Zdi, ajdi se sa s'kom lujt baloj, po më vjen që di që më të lujt që ka që vjen. Pi telefonit t'kisha lujt nështë ta dhënë e po... Pi telefonit jam s'njihet mas e më video, Erioni o do. Mus me një zonjë ndës, kështë që mu kujtu me njerë pi kompjuteri. Bo video. O, fuck. Fuck, më falni pak.
Oh, Cemal Kenan Çavuş abi. Pes mı? Pes. Edhe... Ta shojmë çka kena me bëhu, po vazhdojmë 5 minuta diçka vetë shumë. Za ja kena një sarë të rëto. Ku me që të armë, si mazi se bresh ka të hecën. Unë dëshme në druma, o, për qype prej për masit, po tonë me mytë. Qera be, erioni pi për masit, e. I not, i ma i malë. Qa erioni ku? Fuck, mytë. Kom dhe të erioni po ma mytë, ja, ja. Ja, ja. Ta mura orme në rion. Merë o bërë, të në të stopë. Ashtë njerë, të ka mura të rion. Oh, a, pluma s'ka mua, të një nëllë. Të të gjithë të ashtore, të me gjithë të një pakirë. Edhe të me mua një stanë. GG, janë njësa si mund zë. O, qëtë. Ku bashkan te, ku bashkan te. O, për pak double kill. Doni në kumarë, e. Dhe të pak. Ha! Që bava që për. O! Atë njëtë nga, e njëtë atë nga. Tu e lëshu ato. Da të klema burë. Ha ha! Gigi, më që pak për ashtu. Ja ku ka pali një. O, ku, ku, sa shpejt djam, dy fitore rem. Edhe tre etap po vjen. U, më kanë dollë, tri vjetë, ka pash më spinus, rezikova. Qka thonë moti, rezikim, rezikim. Qda mori nga jo me bërë, dhe që që? Nëse e mani me bërë, nëse nini nga i kishko, më... Double kill! Pa, Gjemaj nga mua, ka kështë e mani me bërë. Ok, po vazhdojmë tash edhe me një video djem, kështë që... Prina një pas një sekunde. Ok, djemë po fillojmë tash me lojën e tretë edhe lojën e fundit në këtë video. Kështu që... Shkon dresht e gujem. Okej, gjizhi. Do shta me thonë djemë... Falemder shumë për një që e notë të tra suba që i kina vo. Se në fillin videos... Këtë kom arru një tregu. Mi ju falemderu. Shtu që me babikat i kanë ofër 100 subave, YouTube-ja që është shit e shitave. Vesh me i me ma këshu story me shori sa suba i kam. Qysh po bindë subat, i këm po kështë këm dhe kështë. Story me shori. I know, right. Sa kila i kam hitës ti, ta shëshojnë. Okej. Gjosh, të të shku derbi që këllë, te qëta. Shka po njën qëto grej zatë bëhë, no, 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 no. Pa grajza, aaa po, ilshojnë, ka dojnë që ilshojnë e rejnë, grajnë, ishë në një. Ben mona, të rejnë, ishë ka. Shumë shit. O, double kill, fuck! GG, shloj për madhej ka, fuck. Ja një qasim më këfil. O, që kjo lojë, të shku derbi bje. Sa kila? 4. Kuku, për një jena të kitu. O, në kalim. O, jena të kitu. GG, e ba razova. Në kalova. Reloading. O, për përma bitë në. O, fuck. Double kill! Yes! Bravo! Oh, Gjemal me mure killin! Ha! Oh, fuck! So, 8 killa, ha? Unë sa i kam. Te, ta dhe unë, ku ma balanzirë në killin. Gjemal jenë dzej o bje, valoj. O, vesh për më dojli një ka një. O, pi më rapa. E unë nësë më pi gjej kërka, vesh ku pi gjej për masakroja, ma pak. Qëta shu ka gjësë, se me një gangë. A më një gangë.
Oh! Suck you luck. Blade, blade. Blade, blade. Okay. No, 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 like, subscribe, edhe... çike ke video, mos harni notification shkoni bëjnë ambi vajpika dhe subscribe po është link in description. E rjona e knej? Po po knej, jam knej. Aja, okej. Kështu që po i përshëndesim, e keni tung tung se video kështu tonë. Shimi... Tung tung ga premier. Edhe premier unit, kështu që e keni vizat, tung tung jam.